Bine, pleacă. Zbot pe birke me shishe më fullu i. Dhe me konë me pak ujë, se zbot kështë. Atë bebi më sa ka ti? Gumet? Jena të e prit gjizhen. Se ka qelësin e qebaptorës. Par në dita e pare punës, e që ora 8 e gjysa i së kërka eqë. 6 mishteri e hupëm dhe qëtash. Pa, s'ka faj e dhaj, po faj kem na që jalojmë qelësin atina, për njërët që ti ka pi 2 tonë bare pi 2009-tës. A be thirë, be birë? S'ka i mpullë, sa birë. Oh, qëm birë? A birë, qëm dhe birë, mos kjoni me fatë këtë si dostit birë. Ndërë birë. A për dhirë birë dhe? Me thirë unë jam? Po. Plus 381, 69, 5, 4, 3. Mu jetë më thirë, alo. Përdeja, se thirëm. Gjizhe më rëbirë që është mu? A jo, Gjizhen, se kom një më rëbirë. Erë nuk e thiri. Vim. Kret njerës të kanë lërës qëto, a përdim? Kje kua qëto. Si ja gëpt. Njeri trash. Mu të në të qifësha. Që për të si nonin më mërë mut, njëri trash. Më të shohë e birë se e këna bo edukativ. Më e për të si edukativ i nonis, më ku një edukum të shkon gjim, të qip këtë gjim i nonin të qip. Më të qim, bës qim, për të rast. Freud i thët, këtë ata që nuk e kanë, ato që kanë qef me po, sa për din, ju këthejet në energji negative. Qe? Mut. Një qasif. Njëri keqë. Bëllit më shprek edhe ti? Bëllit birë. Qëra? Qëra që ka vejrë, vështë që në? Unë, falë birë. Fel, që e bite. Qa vesh më kështu vjen? Vesh me ti qinerve ti. Qa dolet? Ku është qelëse? Ku është? Qelëse, ku është? Ej, po, është i vërtit. Stash, pe di sakt që ti më më kjep, qelësin, e tonaj të shku, adin se tash unë jëmi hupt. E më s'pe hupi. Të shku, fëm. E bësh një guri, adin thash të lo për guria që ke s'pedi që ke mëre. Laminat, jo, guri. E hejka, e qita për funi, gurit. Adin thash të më shefi që tonaj këtë këthina, me gjithë qelësin. Mos t'kara, ty adin ka ki ardh me pa qatë guri. Birë, lëmë bërën për ty që të kam. Për dirit. Pasha, zotin, lëmë janët. Mosë më lërë, zotin, birë. Pa ty. Oj, lëmë janët për ty, o birë. Me që krymë, atë më zimë qërës. Krymë, se pëta shqim modën pëta. Që shme a bo, birë, dash? Për që? Vyqanina? Që baptore në birë, që shme qëllë? E qëllë, e... Po s'pudi, me këshurë nështë një qështë izolira, din? Fëng, e me qitë mirë, dhe na i t'il. Hop, edhe veç e këshurë ku se alarmi, fap shpej 3, e brek, trk,
gjiblëkot, shlekem. Edhe incizët mi, i tojnë ati aranit. Muni pleskavis edhe këti averit. Një pleskavis, full majonez, ketchup, qatë kiciti. Edhe ishtu, i paguina dhe ecim. Më shabë e birë shanamona, bivir. Ta shëtë me thirë birë bashkën. Më në kruqelësin tjetër. Bashkën jone pe mara, me që më se thirë bashkën. Po ku është, birë? Ku? Ku? Për funi gurit. E ku a gure? Po është dikën. Balë për më birë, misë ato më zbamon, misë ato balë më. Bashka! A më nëshme dalë për vlatë e poshtë, në ma kryu një punë një minut ala i dhe vlatë. Po thamë, a po vjen dhe i poshtë për të presë. Poshtë, hajde, hajde për të presë të poshtë. Hej, Tiesto! Hajde bashko pak më shpejt. Hajde bashko pak më shpejt. Hej. Nuk kom qef më prish gjumë, no? Kom qef pe fjetë, kom kalzu o bezë. E di, vashko, kjo për mu është provokim. E di. Qa është kjo kusum ti? Qiklizim. O bezë, a u konë marveshja qiklistat mos më sidhë këne e ka lokalit? O, bashko, zashtë u konë, më që mi bo, bashko, atë mysim. E mysim, që që tash. O, birë. Me. Ngom, se kjo është provokim. Unë nuk pëdi kujt ja shiva nonën e pruni qiklizmi në Kosovë. Na qiklizmi në kena përdorë, adin, me shku me bleni buk, me krypun dishka. Që këqyrë shu boke, që këqyrë shu vesh, a përshe, qyre helmeten. Ha? A përshe? A për do këtë provokim? Që përshe më del me gruti me shëtit, del tipi si kë. A përden? Kë, veç e analizën, që këqyrë shu ka dorë kryte masorit. Qyre? Tani pëthojnë, bashka po silë, ku mos me silë? Mos të shumë që më silit nej. Që kjo këni qëllësin, kjo është qëllësi zlatë në rezervë që kanë thonë këta kjo ishit. Okej? Okay? Okej? Okay? Nuk jeni serios. Ej, ditën e parë dështoni. Para më në që ndodhë ditën e 2, 3, 4, që të ne gishtin kry. Që të gishtin kry? Ditën e 3 e hupni komplet derën. Ditën e 4 zgaro janë. Tani komplet tavolinat. Që të gishtin? Vazhdo. Mos ndodh më. O kry bashkë. Hajde. Stim, dhejmë bishe se lazëm diberë. Shqe bir. Bir, mëse bë nervës, për du me t'kallëzuj diqka. Qelsin, e kom lomë përfungi që ti në gurit. Stesh më kujtu. Bravo, bir. Pendirët. Bravo, Vir. Ta shkoj këtu në rrën, ta shtë në ditën. Kush? Bashko, a kona e fjallë turë për pëllur aja? Me në qitë dë bukë mirë i shkonë, vëllë. Una marë, djemë. Ujë, marë pashë, bre. Mirë me gjësë si kush i ke. Si para vore, va? Jo, bre, bashke, ta me puna. Shumë bukur për do kësot. Faleminderit shumë. Ku e kevi cimerën? Banes është. E bukur ish. Ish pak glup, pa ditë se e veta pak e provokova me do muhabete, po kështu e bukur. O që kjo birë? Nashta i shkon mirë me shko minimu obezit. Dhe veç kapës është. Ne zna bogami, nuk po marrë vesha, qysh mundet më dhri njeri me derqeli. Nuk kom po, edhe po t'kallëzir shumë sincerisht. E nuk po t'a pak po... Shki që në hodë i ramot. Birë sar mund t'i gumboha, si pik pytje. Nuk o ka e përmbi në sholja, birë. Edhe ku ka prish, birë o kjo. Ajo ku e lomë bëthën se
Mu dash në lavabo me la. Për shike, që e me përësit? Pes që bo pa dhe një ajran. Që bo ka? Bo pasu pak ma shpesha. Vështi sa punë nërë sjetla, një mojt ose një djetë pas. U kry bash, bash, bash. Habis që dishti? Për se bo për dhe një eram për familjën e asë qiftë. Po pëse s'pë full t'a qiftë, fsha dërë t'leshit që për bënë kështu me gjeste, pëse s'pë full ljëp. Argat qua, argat. Hamalaj. Pëndur. Ti këtu po përna me? Ja, unë jam prënori, du më dhonë, është tem të kjo. Është, i kam du më dhonë, me certifikat biznisit, me vujdaj, me të të nëngë. Gutu, gutu. Do, do uj, do uj, do uj. Do uj se dish, jetë që një varo. Një pja do uj, së tërë. Uj, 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 Për kënë është ujën falne? Ty ja. Shifrë. Zova pak bira. Pa di e kësi shkëm bre. Nuk po të mërë nevoj me ungar. Qështë pa të shkolla gëzike? Mati e kom kry, Gjerdan. Shë. Statement. Okay, you know your identity, you're not confused. English. Congratulations, sweetheart. Thank you very much for your statement. Oh, oh, oh. Hey, seriously. Mira, Bashko. Bashko, not even not to. Bashko. 50% we live, 50% we die? 50-50. Hey, seriously. A, është të fëtë të sigur 50-50 pja bunke. Nëli, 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 oke, oke. Që sa ke kry? 2013 në të kalzova më erët. Shë. Që është ka i sot herën? Mirë, Belir Dan, mirëm ka i sot herën. Qarë në të ke bos? Mesatore, po menan. Op. 9.8. Shë. E pas kënë ka bursë, no? 3 vjetërën. Kuj e, be. A, po që është? Shko këshyra më kam bu që ta që bapa, sa ta djemë të cënë të bukur gjë? Që ta është, pa i dëmë lotojmë në që bapat. Në, no, të ne i kënë që atë e prej kur kur mardë. Pa të e mës... Divera. Qëka është Divera? Divera. Në dritar të e like putur, ndali ka më të bukur, por se ndali shiu në këtë qytet. Ku je buza e pa mbukut, e pa puthër, dashuria i me fundit, mes të rrugës unë po lagëm vetë. I harruar si një gjethe në dhekur, në këtë rrugë fajnë në rëndë kam betur, i urej. Papi, hello, edhe mi qpek, edhe. Qëta është di? O, bezë, në vesh pak. Në ngëmë, me që qësi që je të e zhvillu biseden, maksimumi qik të halës më nëshme bërë, okej? Okay? Mos me në që kimi kalu dikon ma shumë.
Vazhdo. Në kohën tem, ja kanë lëshu dorën më ne janë. Mirë, bashkë. Që po të vjerë? Me zë këshike. Kush është qaj tipe që po të vjerë natën me një RS6? Vlo, vlo, bashkë. Apo? Mirë, ma heki një dojlë, ja. Sa ka marrë, Adin? 70. Ko ka ngullë pa? Pse? Paj, unë maks 35 të kësha pagu ata. 2020 është. Sko lidhe modeli është si 2010-ës. Ngoti që të bashkën. Nale bashkën, nale, nale. Nale vur, hajt le. Mësë merë me me. Mirë është. Qysh me bërë birë, ku jenë që bërë? Që bërë të ku jenë, nuk ka që bërë. Qysh me bërë s'ko që bërë? Shkoj, nuk kina. E që mi bërë njërë tash? Shkoj s'kore. Nuk e dhije s'kore. Qëto që të për të kalëgjoj, më që kalëgjoj kërkuj. Po shkoj s'kore. O nuk po nolle, vedi shkoj s'kore, nuk për dhije s'kore. A mnite? Shkore që s'për dhije se? Ka dhuva që s'për dhije se s'kore. Nuk e di, jo me të s'kore që shtu pëqinit. Shkore, shkore. Qysh me a bota, Zhovir? Mi marim qëto, pjaqesim të buke dhe pjetojna që buka. Qysh me që buka, Zhovir? Të buk pjaqesim o buk. Shko buk. Qysh më shko buk? E që papdure nga qim, shko buk, shko, shko, shko që bop, ha? E ti një qysh bje mujt? Pjaqes keqap me enes, qësa i letre, pe mu, shë pe një pikej, pja bëj si që bap, adin? Apo shkëm mirë, së të në kështë në marrë? Ja, ja, në shonë të shko. Apo shkëm të mirë? Ja, bje se i haroj që bapat për funi guri, të nëj, adin, o bot, e loq. Apo shkëm të mirë, hajt? Shkëj një të malëshan. Kanë? Që të luq kënë. Po, për grudu me marrë i ljok. A një ma që të martu e së tim, lëshama. Qishë me janë bo mërdash? Që për pjesë shkoj unë e foli me ta. Hajt bjerë vesë së parë në aftyre në ljusë të këmë dhe ajle. Gjej në ajsa. Ngra e bortë më shkoj. Hajt. Shko, me shkoj të po është të më do këta. Ja, bëhe vishë me një kamë një njëllë. Shko. Kamën e poshtë në. Që shë pa e më rëshri, jo. Po të shkime i koka bjerë. Mas pari kamën bjerë, që ashtë, hajt. Bjerë shtybra, shtybra bjerë. Mirë dita. Më falë, a ki ko me folë? Po, bret, let, falë, që po danë? Në mërë të stafit, në mërë të liridonit, dashtë me të regu që nasi biznes i ri, jenë halon e renovim e sipër. Pse e kena pos një letër në gjitë të dera, po vish e kena në gjitë kështë e ka morë era. Pse nuk më kalëzut të kërhin e mre në bre? Pës lejshe me folë, se ki t'u kalëzu së e bukur je, edhe je, që që ke morë notën mesatore 9.8, edhe e ke morë, që që ke fitu bursat, edhe ke fitu, që që gjujsh e liridonit të në kohën, thuj që së thaj që ashtu. Kush mërë ju ka gjujt liridonit që a i të thonë? A bënë me t'a bo një pytje si motra motrës, si vla motrës? Bane. Does size matter? Po. Fuck. A bënë në diqka me t'kallzu si motra motrës? Kallza ma, t'lad. Ko me bo lukëthin operacion. Më ka thonë mjeku mas 2 vjetë tani që kjo ftyre e bukur ka më bëhalo me e bukur, që kjo kontur dhe me thonë ka më ndryshu. Kështë që a ki mundësi me bëhë sobër 2 vjetë? Me të pri ty, apo? A jam e lirë tash me shku? Po, më nësh me qina unë. Që bëni, e i mirë. Qa la gjithë? Vlau, apo krynë hëllë? Po. Të shpesh që ne ka bo dhecëshe. A jo në shtrejtu sana të gjithë? Po, da jo në shtrejtu. Në shtrejtu laminati, alumini, bakri. Shumë sene jo në shtrejtu. Në një shprej që janisi lufta me Ukrajinën, shumë sene në shtrejtu. Qa dole ti? Tu da më angrë që baba vëla, po s'pasne. Qa bu da më angrë? Që baba. Po mëre kina? Po nësa më tha atleti që s'kojë në renovim? Po renovim jena. Po tash a keni a s'kene? S'kene. Qa të në këte?
Ecane. Ok. Mm-hmm. O si e për vishle. E kësi vishle, beti ti. Qëfar vishle? Vishle, ose shu gjuki. Gjuki. Hai, sa ti, sa. Sa mu t'njera asë bëk me ungar. Gjuki. S'ma let njëren mu, në budol t'jem t'ka i ofrujm. Lidhe s'kyshit me femna, jo? Këtë kilë që ishet. Lidhe, ha bes s'kyshit me këtë punë. Ho, ho, ho! You skipped the shit out of me! E tuti, ha? Do you guys know what's going on? Qëkja është gjendë të qëpapturës tunë? Dhe më thonë së do të dita e pare punës, një qëpap si në konë gjendë me shqit, një skarë si në konë gjendë me dhezë. Mas pare, kë vishë, të haron që jetë sa të shpe, të lanë me prit 8 sahat, i u bëm 6 mjështëri, qëkja është gjendë, ja? Që je më rënonën mësu ka për mu, ka për vete? Ko, hajde u qelë që bëdojnë ati gjëni. Ko që bapi? Ko vishlja? Ko su gjuki? Ku jenë që të zene? Ha? Pa, la më birë, në me kom pranore, ju pëntur. Unë me kandidaturi, ju me ngusha, thëmëne. A, la më qështu? A, vëviqë, pëm ka për që ju me vetë vendosin, a? Që je më rënonën? More, na, la me konë në pranore, ju në me konë vëzhidator, me dhonë. Jo, ti pranore në njënë në stuja, për mërë vesh. Mu më takon më konë pranore, jo ty, se baba jam i ka dhonë paret. Pa, na, për du mu bo pranore. Po, për du mu bo. Qu? Hajde. Egzofsh. Me fangjes. Dhe me thonë gjendja e qëpapturës tonë është kështu, një qëpap në ditë parë nuk kem gjendje me shqitë. Kretë, të njësë pe gjigjes që i ka rru qelsat, do me thonë, edhe mani i piktina që e ka haru që bapin, qyften, bishlen edhe shamumin. Ku gjës ka mon, heq? Ko qështusht. A o qështu? Qështusht. Beringoj, birë, beringoj. A këmëri qie në onë. Mani, erë një klient të femen, a di qka kënë t'u i buaj, kënë t'u maqi me zërë. Tonë që ta, a e menu. A kësh pas mundësi me ndërhyu në pak më ndërlidhë mua vet? Jo, pa bashkë, se e në të bërë, e s'ka më bërë, e hajtë me vonë. Okej, fanderë, ta që përvi? Shtyve vish pak të njëri i trash. Shumë i trash, ja. Kuku, shumë i trash. Pa me ndo të që shërkan bojler, 5 veta ishin lo prej teje. Farë, ha, të pëlqen që kjo? Po shumë i mirë. Mirë, atëherë, dhe pejbojmë kështu. Unë po kom qef mja dhonë do këshila biznesore. Ngo në knej, qebapi si qebap, adin? Ashtë i njejtë si këtu, si në Sarajev, si në Kragujev, si në Shkup, si në Prizren, të to, adin? Ashtë i njejtë. Ideja është krejtë filozofia e biznesit. Dhe më thonë... Goja t'lë. Bravo. Respekte, respekte. Shumë e gjemirë, bravo. Dhe më thonë, so për shtynë biznesin, so për jabën hizmetin. Për shambull, Dugoja duhet me konë qëllë në ora 8 këtu. Po për me konë në ora 8, ju duhet me konë këtu në ora 6, 6.20, 6.30, maks duhet me konë zgaro e dheza, mu konë krejtë senet gati. Feks. Okej? Okay? Feks. Bravo. Mirë. Shumë i trash, ja? Ho, ku shumë i trash. Që po dogët vejtja, be, Vlashko? Që po dogët vejtja, ty, kalëzëm. Leti. Mos më rrejt zonën, ty, mu? Mos më rrejt zonën, ty, mu? Mos më rrejt zone, për këtë gjestë të pahishëm këti bashkëpëntorit juj, në duhet me rritë qëran pak. Qështë? Për 30 euro. A, bashko më zë te prët. Po më vjen keq, ha? Po më vjen keq. Po më vjen keq. 30 euro. Shabi bjen qëroja? 30 euro. O, i bjen në diferenca 30 minus 20, i bjen dikon 500 euro. 500-600 euro, që ashtu i bjen diçka. Do të mishtu nesër me ngjas. Yes! Nuk kam çka i bëj. Shumë mirë. Edhe një këshill tjetër sa i përket femnave. O, po jo dhosë si këshill se ishit kill çapat, në më thonë. Edhe koj shikja nuk është asi tipi femnës i rrugëve të këshia. Mosëm keç kuptu në esen, ju rrugë këshia kështu po. Adin, është ko gjë zoj, që atë shoqen që e ka, ajo është për rrugë këshia. A më kuptu në? E ju këshyret komplet me qi. A më kuptu në? Duhet pak ma but. Pak, milion pak senet me rjedhë. Për shëmbëll t'i obez prej qenefit atje, dëjshë e me nëzonë femnen, ha? Era vike mutë. A për këpëtën, nuk shkojmë këto punë kështu. Duhet pak ma ndryshe. Mirë, për këtë gjest që
më keni bo pak marat nervoz, më duhet mi avri qiron, pej 300-500, u tha u bë. Okej? Okay? Bashko veç në tybe, në qefsh. Veç në qefsh pak më ramon, pak më lisë tybe e s'kin bëj morën. Kjana po shkojna, kes met po të rrumi mirë edhe me t'i kry bëthën. Po më vjen kes po, më duhet mi avri qiron. 500 e keni. Shop i bjen, 500? 500 i bjen dikun diferencen yes! 3.000 euro. Adin, nuk është shumë 500. Minuva më shumë a shumë. O bjerë. 500. 500 t'ja gjojnë gjinja me në anu. O bjerë, me ka full e jo. Me vetë kështë full me bjerë? Me kam po full, blëtshko? Vetë, vetë. Oke. Okay. A mund një apoj, më bjerë? Po, me nuk është shumë 500. Me nuk kam milione të minin se kështu për pare të vogla. Me që thres bobin. Oke. Okay. Që thres që tashëm. O, bab, a pilen zuz ka t'hajt e për ditë që t'u se përna duesh? Po, hajt. Njëm që kjo baba jem, kjo është deputet, është milioner, dhe me dhëmë ka shumë pare, ka vila shumë, gjithë ka në për Kosovë, e në Brizovicke, në vila, gjithë ka, me Radoj Qicin, jem Kozadin, edhe kjo shok, edhe na familjarist, jem shok se na e kem rita ta, na e kem bu qaj që është, adin, qështu jem, me Radoj Qicin. Edhe shohem me këtë qimnjoni. O e nënqim? O nënqim, ku jeti? A përsef? E falemderit shumë që më njeftove me këta shokë. A të një me shojt? Shoja, Gigi. E vlo, ku jeti? Shoja. A gji qimnone? A gjë, si, a i mirë. Deputeti. Lirdan, shoja dhe tjef? Ja, nuk shona me prendërë. Lirdan, si, a i mirë. A i mirë. Mirë, që të tema dhe qëto. Po më pëlqen kjo, qësjo edukative jo tja? Te kështë pas të njëjtën edhe me atë kuj shiken, po vësej që kështë pas sukses më shumë. Bab, kjo për të minacin i eve. Jo, ja, vespak më së gutë se nuk o bashkë bukfalesht edhe në me qi. Së është bashkë qashtu bukfalesht, po e kanë marë si këntasës. Veç pak, a bënë të marë situatë ndurë, se jemi keq kuptu. Ideja është, unë kom lypë me rritë qironë, edhe pej 300, ja kum bo 500. Edhe për ju thomë kështu kredve, dhe? Mirë që paskallë dhe prindu jetë. Nëse doni me nejtë, me këto kushtet e reja, rëni, jo, jo, din një është, zhduk në për këtu. Mas pari, më ka dalë. One jo falendere juve që më keni trejtu djallin mirë. E falendere. E keni ruë, e keni mbrojt, e keni bo. Që thoa, mja e bo atë punë me qime, asë i se në ashtë, pak e rëndë, atin, s'keni nevoj. Asaj përket që rosë. A i përbalujmë ne? Që se përballojmë, ma po. Që se përballojmë. Sa tha? 500. 500 po, a ma, më s'me ndëru fjallë, a? Veç edhe mujna, po t'kallëzoj që edhe me kompenzim mujna me bo, mujna me t'non bojlira. Fa bojlira? Bojlira, 80 litra, 60 litra, sa kena to, 90, që to një 2000 copa i kemë. Oke, oke, e diskutojmë, a? Diskutojmë me këta, unë s'kam vakt shumë me diskutojmë. Oke, s'ka problem. Ishe më në nëncim kjo baba e, më e. A që të pëtët? Por na. A di me dhe e skarë? A, është me pleni? Ja, me flakë është. Me flakë. Iso skarë, atë i këna dhe e zna me... Me radi qiti. Rëpë, jem ku në të e kual njerë e pa hiri. A ti? E që kështë mujtë me në dhe e zë lovë jam, na kështë pështu se... Nëse në dhe e zë në janë, na bujmë këtu. Edhe nuk e lëna mu shumë më kërë. Ma nësa me gotit me mojtë gotit, tani në nështë... Po, na e mojmë, kite mojmë, që shë? E mojmë pa problem. Biri babës, a shumë ki pare, a? Shumë ka pare, shumë. Shka me thonë, shka me thonë, që, tregon djoli. Mirë, du me thonë, marrëveshja arritë, apo? Oke, okay. Jemi dakord? Po, mos me qi, mos me ngritë qmimin, fjolla, fjoll, me këto me rëshvesh, përboj lera. Kjo është lokali jem, unë vendosi për to, a? Adem, mos kemi keq kuptime. Oke. Okay. Mirë, a, po shkojmë kino qështë të qështë të këshyrum, Spider-Manën? Që Spider-Man? Spider-Man është baba jam, vetë. Hajde, hajde. Oke, shko. One pa shkaj pjo lëmë. Hajde, kallëm së mire. Mire pofshim. Mire pofshim. Mire pofshim. Hajde, fërt mirë, që jemi, në kine ma. Hajde, pjithë një unë, tu. A përshë o bezë, do më thonë, nuk e keni mendjen këtu kërkon. A pse, tipi pat me ta dhe skarën, iku. A parru, ma dhe t'i jeni farë pise, pështë? Jëm pak, jëm pak e di. Jo, jo, je bag e një farë. Oke, okay. A përshkojmë tërë? Shkojmë.
Hadi.